Një shqiptar ka mbetur i vrarë pasi është goditur me thikë në qytetin e Athinës nga dy kushërinjtë e tij. Ngjëra ka ndodhur rreth orës 22:50 të mbrëmjes së të hënës. Viktima, Denis Loka, është gjetur nga policia i plagosur me thikë në fyt. Ai është dërguar me ambulancë drejt spitalit, ku dhe ka ndëruar jetë. Pak pas ngjarjes janë paraqitur në stacionin e policisë dy vëllezër, 17 dhe 19 vjeç, të dy shtetas shqiptar, me dokumenta greke, të cilët kanë pranuar krimin me justifikimin dhe pretendimin se ishin dhunuar nga viktima. Autorët janë shoqëruar në stacionin e policisë nga nëna e tyre dhe dyshohet se 17-vjeçari Jenis Loka është autori i ngjarjes, ndërsa vëllai i tjetër Aleksandros Loka është bashkëpunëtor pasi e ka ndihmuar atë në vrasje. Paraprakisht ka të dhëna se autorët dhe viktima janë kushërinë me njëri tjetrin. Policia greke vazhdon hetimet për ngjarjen e rënd, ndërkohë që janë sekuestruar dy thikat e përdorura në krim.